Erjon Veliaj dhe Edi Ramaj vendosin syrin një zonë të caktuar në Tiranë, e cila është një sipërfaqe shumë e mirë për të ndërtuar një kompleks ose një kull. Rastisë që aty të jetë një ndërtesë e vjetër, mbi 50 vite, të cilët banorët normalisht nuk e lëshojnë kollaj. Por, ajo që mbetet më shqetësuesja në këtë projekt vendim, që është tepër djallëzor, është mungesa e informacionit se çfarë do të ndodhë me truallin e godinës apo me banorët që janë pronar të apartamenteve. Çuditëra të tilla vetëm në Shqipëri mund të dëgjohen. Kur e gjithë bota ruan trashëgiminë e saj kulturore dhe historike për qindra apo mijëra vjet, rilindasit duan të zhdukin çdo gjurmë shqiptarie. Ky projekt është paralajmëruar shumë herë nga opozita, ka vite tashmë dhe po aq mirë njohur është edhe niveli i hajdutërisë së rilindjes, e cila nuk njeh kufi. Prona private duhet të jetë kufiri i fundit. Për këtë qeveri, hajdutësh, më 3 mars, duhet që secili nga ne të jetë në shesh edhe për këtë projekt ligj apo projekt vendim kriminal, antikushtetues e antikombëtar. Më 3 mars, shqiptarët duhet të jenë të gjithë në shesh për të mbrojtur një nga gjërat më të shtrenjta që njeriu ka pas jetës, shëndetit dhe familjes, që është pikërisht prona private, shtëpia e tij.